Selam aleikum hoç, si ta fali namazin kër jam në udhtim me autobuz? A falet edhe në brenda autobuzit? Wa aleikum assalam wa rahmetullah. Kudo që t'jesh, fale namazin. Kudo që të ndodhesh, fale namazin. Nëse autobuzi, pra nuk ka ndales, vetëm se pas për shembul 7 orësh, udhtimi gjatë dhe nuk ndalon, atëherë falu aty ku je. Pra mos lejo që koha namazit të t'kaloj. Ashtu si që t'kesh mundësi, nëse ke mundësi të falesh në këmbë, falu në këmbë. Nëse nuk ke mundësi të falesh në këmbë, falu ulur. E rëndësishme, namazin fale. Allahu i rujtë.